Gjykata e posaçme ka dënuar me 2 vite burgu e bashkiakun e zgjedhur të Imarës Fredi Bileri për korrupcion aktiv në zgjedhjet lokale të 2023-shit, ndërsa Pandeliko Kaveshi është dënuar me 1.6 vite burg, që i konvertohet në shërbim prove. Gjithashtu, gjykata e kundërkrimit dhe korrupcionit të organizuar urdhëroi konfiskimin e celularëve të pandehurve dhe kartëmonedhat. Në një fjalim 6 faqesh Bileri na themoi si prokurorin dhe policin për sajim të provave kundër tij, ashtu edhe trupin gjykues që sipas tij nuk ka pranuar kërkesat e Bilerit dhe ka treguar njohshmëri në gjykim. Gjatë seancës Bileri tha si është privuar betimi si kryetari i bashkisë së Imarës dhe si s'pak përkon që ta dënoi përsa kohë i duhet Ramës.